Luis Eli mirë një shuplakë nga Kiara Tito, shkak bët një moment, aq sa gazmor dhe i bukur për Luizin, por aq dhe i sikletshëm për Kiara Titon, ku ky i fundit i kap Kiarës të pasmet në sy të Kristit dhe banorëve të tjerë. Dhe për një moment haron që kamerat në shtëpinë e Big Brother VIP Albania janë 24 orë në 7 ditë të javës. Dhe për një moment tjetër ai me sa duket nuk e ka pëlqyer dhe gestin që ka bërë, prandaj Kiara Tito e ka goditur me një shuplakë, duke i treguar se këtë video mund ta shohin edhe familjarët e saj.